الله أكبر الله أكبر. Met ndëgjuar e zonë filluan të bën iftar. Për këtë muaj të shenjtë të Ramazanit që është muaj i sakrificës, Këshilli Bashkisë Islame në Preshev në krye me kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame në Preshev, Zotëri Fikret Limani, ka shtruar iftar për mysafirët e tij. Ky iftar u shtrua në restorantin Europa 3 në Preshev, ku të ftuar ishin shumë xhallar, drejtorët e institucioneve të ndryshme, organizata jo qeveritare e shumë qytetarë të tjerë që kishin ardhur në këtë iftar të organizuar nga Këshilli Bashkisë Islame në Preshev. Pas ngrënjës së iftarit, u bë edhe duaja. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Falënderimi dhe adhurimi i takon Allahut të gjithëshëm, i cili na ka krijuar dhe na ka bërë mos të shkamë vonë dhe shkamë. Na ka bërë të kemi sistemin që ia thejë është më mbarë dhe mbarë është me Zotin e gjithëshëm. Na ka bërë për aty në sëmë formentin Zoti është më shërë pa ndarë. Rahmeti, bereqeti që u bëra të cilët e kanë përgatitur të shëm, të cilët e hanë të shëm, dhe të cilët dimën e këtëm. O Zoti që si ishte arti e kuat në mëtë në mëtë për demat më arti e kam vejt, lillahi e fatiha. Me një fjalim të shkurtë dhe për punën që ka bërë Këshilli Bashkisë Islame i shpalosi disa aktivitetet e tyre, para të pranishmeve kryetari Këshillit Bashkisë Islame, Zotëri Fikret Limani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahun falenderoj, prej ti ndihëm dhe përkrahje kërkoj, dhe kërkojmë prej ti që në pastroj prej mëkateve tona të përdiqme. Salavatet dhe urime tona të përzemër të qofshin mbi Muhammed Mustafan, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën kuranore dhe profetike deri në përfundimin e kësaj bote kalimtare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatit, dhuntit dhe mirësitë e tija qofshin mbi ju, mbi familjet e juaja dhe mbi gjithë shoqërinë tonë. Më lejoni që në emër tim personal dhe në emër të muftinisë së Luginës Preshevës dhe Bashkisë Islame të Preshevës që shprej mirëseardhjen këtu në iftarin ton tashmë tradicional të organizuar pothuajse çdo vit si rezultat i muajit të shenjtë të Ramazanit Sherifit dhe shpresojmë në Allahun Xhallahu Xhelalu që këtë traditë mos na ndërpresim për ta vazhdojmë sa të jemi gjallë mbi këtë rruzull tëksor. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë iftarin tonë tash tradicional dhe sigurisht një përshëndetje dhe urim të veçantë do t'ja kisha orientu dhe destinu mysafirëve tonë nga Turqia të cilët i kemi këtu prezent në mesin tonë, pra përfaqësuesit e Bashkisë Islame të Turqisë, të cilët këto ditë të shenjta të Ramazanit i patëm në mesin tonë dhe shpërndajtëm disa ndihma pako ushqimore për të varfërit tonë këtu në Lugin të Preshevës, pra në Bujanos, Medveç dhe Preshev. Besoj në Allahun Xhallahu Xhelalu dhe shpresoj në të që keni bërë të kënaqur me iftarin tonë të organizuar sot në sonte në këtë natë të bekuar dhe shpresojmë prapë në Allahun Xhallahu Xhelalu që këto tradita tona mos i ndërpresim dhe në të ardhmen ndoshta të kemi iftare edhe më të fuqishme, edhe më të mira, edhe më të këndshme. Sigurisht këtu përmes projektorit kemi disa aktivitete tona të cilët janë kry si në emër të Bashkisë Islame dhe gjithashtu edhe në emër të medresesë Luginës Preshevës. Lasha Allahu që në zhjelarë që këtë shkollë fetare islame dhe shkencore të forcojmë edhe më tepër, por sigurisht kjo mbarët krejt për vullnetit tonë, krejt mbarët për vullnetit tuaj si qytetarë të Luginës e Preshevës, të cilët nuk duhet Muhammed dhe asë mula asë një minut, asë një sekund që të kontriboni për të medrese e cilë është një vafër e dijes për cilën është punu bukur shumë edhe pse ndoshta prapo them jemi në fillim, por me kalimin e kohës sigurisht do të përfitojmë, do të marrim edhe do të përfitojmë ndoshta edhe përvoja dhe suksese më të mëdha. Andaj, apeli jonë gjithmonë është që të ndihmojmë medresen e Luginës së Preshevës se mjaft i kemi ndihmu dikuj që nuk i takojmë ndoshta ati territori, ne ju shumë i redim se në të kaluarën gjithë shka që është të bu në Bashkisë Islame
këtu në Preshev dhe Bujanoc, ju është dediku ajo ana materiale në Prishtin dhe pjesërisht edhe ne kemi participu në mbajtjen apo mirëmbajtjen e medreseve në Kosovë, por tash besoj që kemi medresen tonë dhe nuk ka nevojë që ato thollat të dedikohen atje, edhe pse për fat të keq kemi akoma njerëz dhe ndoshta preoxhallarëve të cilët akoma lobojnë që të thollat apo ato materiale, ky material thonë thollat të shkojnë në Prishtinë, po besoj që është koha më që të themi stop këtyre shantazheve apo këtyre manipulimeve, tash e kemi vatrën tonë këtu në vendin tonë dhe nuk ka nevojë ato të shkojnë atje ku fatikisht ku nuk ka nevojë, nga se ata i kanë burimet e veta ku mund t'i mbajnë medreset apo shkollat e tyre fetare e shkencore, nërsa ne kene nevojë sot t'a mbajnë dhe t'a mbajnë shkollat tonë të cilën ndoshta e kemi ndru me dekadat të tëra, por ja pas 70 viteve patëm fatin dhe fatin tonë fatikisht që ta hapim pra pas 70 vite edhe medresen në rëgjën të Preshevës. Falinder të njerë që patët Ramazani, muaj i të gjithë mërësive, mëshirës dhe i faljes. Kush agjëron Ramazanin me besim dhe bindje, ati i falen të gjitha gabimet e kaluara.